Dhjetra familje nga sheshi prekcalje deri tek truma dugajve të reja, sa herë që bie shi, vuajnë prezencën dhe erën e keqe të mbetjes së naftës. Banorët thonë se janë ankuar disa herë tek ndërmarrja ujësillës kanalizime, të cilet kanë pastruar zonën, por pas zgjidhja fat gjatë. Çdo herë që bie shi, vjen një erë naftet, me kanë naftë pas orës dhe po allom naftet, që nuk ka burrë nëse që rrin në shtëpi. Ky problem është të shpes muaj. Kena bo dy deklarata ja kena qu i sjellësit, një e kena qu në bashki dhe ky fenomen nuk rregullohet. Parmëramit, 11 e gjys ka filluar me ardhë era naft. I na dërdëru burrë gru, 11 e gjys natës me shku me fjetë e vëlla se nuk rrihet në shtëpi. Kja duket si vjen në rrjetin, duket si vjen në ujërat e bardha, zhgarkimin e ujërat e bardha. Se nuk ka se vjen era e rënd e tubacioneve. Vjen erë naftet, komplet në tubacionet, dhe me thonë të ujët, shakimeve, bardhat, zeza, edhe ujësjelësi i ka marrë masa 2-3 herë për me bë pastrimet e kanalit, për pa një rrugëzgjidhje. E pastrën për momentin, momentin që bjen shi, vjen. Mirë shpijat, po ashtu në lanë edhe bisneset pa punë, në dalin njës prej hotelit, nuk kena, dhe me thonë, asë edhe rrugëzgjidhje, dhe me thonë, duhet me thonë i shalës po bjen shi. Dyshimi banorëve është se dikush mund të hedhë mbetjet e naftës në rrjetin ujërave të bardha dhe në ditët me shi, përzirja del mbi sipërfaqe. Të kontaktuar nga RTSH, ndërmarrja ujësjellës kanalizime e qarku Shkodër e pranon problematikën teksa bëjnë me dije se inxhinierët kanë punuar disa herë në rrjetin e ujërave të bardha për të bërë të mundur gjurmimin se nga vjen prania e naftës, por pa mundur që ta zbardhin atë. Për banorët dhe bizneset është bërë e padurueshme qëndrimi në shtëpi, veçanërisht në ditët më shi për shkak të erës së keqe, ndaj apeli u drejtohet institucioneve që të marrin masa për gjetjen e problemit dhe eliminimin e tij.